Gjatë ditës së djeshme, Lëvizja Vetëvendosje në Prizren bashkë me vullnetarët, të cilët e konsiderojnë si forcë e lëvizjes, me përkushtimin, energjinë dhe angazhimin e tyre, ata kanë dhënë kontribut të çmuar në çdo fitore të deritanishme. Mirënjohje për secilin prej tyre. Së bashku po ecim drejt një fitoreje të madhe për Republikën tonë dhe për të ardhmen që meritojnë të gjithë qytetarët, thonë kandidatët, zëvendës ministrja në detyrë Nora Arapi Krasniqi dhe kandidati Mytaher Haskuka, të cilët pastaj ata po dje prezantuan programin e Lëvizjes Vetëvendosje në bizneset përgjatë rrugës Remzi Ademaj, duke dëgjuar nga afër shqetësimet dhe propozimet e sipërmarrësve. "Programi ynë synon zhvillim dhe mundësi për secilin qytetar", thanë këta kandidatë. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krushë e Vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25-she.